Jo, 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 mira, mira. Mira, Arsep, qysh arriti Drenica prej 2 golave ndaj Ballkanit edhe mi psu 3. Edhe praktikisht mu kthym nga gjithë ajo lojë, nga gjithë ajo çfarë bënën, mu kthym Drenic pa pik. Them drejtën, unë këto 8 xhiro që kum po deri më tani, jam adhurusi i lojës Drenicës, sepse me të vërtetë pe aplikon një lojë të mirë, pe shumë me pasime shumë të shkurta, me pasime të sakta, po edhe me disa kundërsul me ku i ka grumbullu gjitha këto pik. Arsye aja, unë e mendoj, personalisht, pe rezultatit 0-2, mu këthy rezultatin 3-2, do shta ka qenë të disa futbolist edhe ajo vetë knatsia, edhe kam po që loja nuk për, do të me kuptu që loja nuk përfundon para se miro pipi treferi. Këta e kam po që rezultatit 2-0 dhe mendimin personalisht që e kanë liru pak vetën, ju në mundu po e pom që Ballkanin një respekt madhë, se shumë fështirë si futbolist është tas dizavantosisht 2-0 me këthy rezultatin 3-2, e përmendëm edhe atë rostin që ka mujtë edhe 4-2 në fund thoqi, por kjo them drejtën është një loj shumë e mire dhe përsyri në publiku, të eknosh publiku, na majret flotë, folëm dire tani që s'ka pos loj, nuk ka pos akcione, kjo kalëzëj që edhe unë isha pajtu në gjiron e të ndërndeshjet matë mira. Por s'ta i thash bujarit, dire më tani. Por s'ta i thash bujarit është dosh me full për balkonin fillim se është në vend borë dhe ka lujë lujën matë mirë. Jo, vënash me kena me të aqu skemen programurë dhe kime nga i renjës lujtë. Fillem për dënë me qitë. Balkonin për bënë lujën matë mirë dhe me thonë, krasi me vitit e ka ljumë që fa lujë e ka bo balkonin nuk për bënë as tash, me gjithat rezultate ko. Nëse e shuhum tash edhe aspektin e sulmit të kjo skodër, nuk o golla për sulmuzve, golla të vimë për imbrojcave. Që dhe më thonë që nuk e kohat efektivitetin e madhë, që shimi mësu me po maheret. Një problem tjetër është të Blindi Baftiu, për shambull, Blindi Baftiu ne imi mësu me po në tjetër nivel. Blindi Baftiu i këti edicioni nuk është asperse afermi, a i Blindi Baftiu që ka qenë maheret. Nëse këshyrim këtë ndeshën, është kapiten, po nuk po arrin me i gjithë furmen që ka posë maheret. Mos është presjoni malë për të qiriti? Po, ndoshta mund tjetë njona prej arsye, me gjithat nuk e di dhe ndoshta dhe pasat i lendimit që ka posë maheret, Blindi nuk u këthin furmen që ka posë maheret. Po dhe një fakt tjetër shtesë është që në këta kemë momentin që Blindi Baftiu është zëvëncu, Ballkani e ka rritme e këthy rritme. Dishka tjetër që përshkon shumir të skuadra Ballkanit është me...